Po vazhdoni me qëndru me #Gjesin miqdashur, e tani është koha për bisedën e parë në studio, ku të ftuar e kemi Qëndrim Sopi nga Klubi Alpin Prishtina, ku do të flasim për aktivitetet që tashmë po i bën klubi. Tashmë me rritjen e temperaturave dhe ecjet bëhen më të shpeshta, edhe aktivitetet që u ka munguar pak a shumë edhe njerëzve gjatë dimrit. Kështu që për krejt këtu, na do të flasim bashkë me Qëndrimin që e kam të thuar. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirë se jeni dhe Qëndrim. Mirë se jetëm. Ç'është që ke qenë këto ditë? Mirë, kem fillu tash pak a shumë me ecje pak më shpeshta. Pas që dimrit jemi marrë me aktivitete, po ma shumë jemi marrë me aktivitetet skimit, ose kur kem bo hiking, kemi bo me grupe shumë atë vogla. Mirë, po tash me pranverën e hershme, do vonë kem fillu shumë më herët dhe me ecje në vikend. Po, këtë vikend që lëm pas, në fakt veç kemi fillu, keni qenë në Pashtrik në Po, këtë vikend kem qenë në bjeshkën e Pashtrikut, ku kem prit që kam e pas zborë, ko gjatë madhe mirë, po fatë mirësisht atje kish dalë vera pak më herët. Aha, keni marrë përgatitje për besoj, a? Po, tjetër, keni marrë përgatitje që pjesën e fundit sa do pak me ecë në përbor, mirë, po s'kem pas nevojë. Qysh kalu, qysh ke dita moti mirë për kam besoj? qenë mot po thuj se, mos me thonë verë, pran verë shumë e mirë, moti mirë, përveç që na kje marrë tresha trasha, përveç një ere të letë që kena pas në maje, do më thonë që është dash me vesh kunder erës, për ndryshe, e që ka qenë shumë atraktive, shumë e mirë, dhe kem qep një grup i konsiderushëm, të rreth 60 persona, mirë po gjithçka ka shku mirë të këtëm. A ju kish mungu njerëzve me dalë me hecë në temperaturat mira? Pa tjetër, duke marrë për asysh viteve të kalume që dimri ka zgjatë pak ma shumë, edhe në këtë stinë, këtë vetë ma herët këmë dalë me ecë, na kish mungu ko që shumë. Qa ju kështë thënë krejt njerëzve që nuk e kam provu kur ecje në përbjeshk, ose edhe hikingun, ndoshta edhe të karo me i taku, qysh i bindë, ose qysh i motivon që me dalë edhe me ju bashkan gjitë juve? Shumë njerëz do bënë kënaqen përmes fotografive. Kur e shohin që na po dalëm bjeshk, i shfletojmë fotografitë dhe shohim çfarë bukurish ka, mirë po gjithmonë njerëzve ju thëmë, jo gjitha ato bukurinë bjeshk dhe në përmale mund t'i shosh veç përmes fotografisë. Çka shes syni, shes fotografia, po kupton? Kështu që përshëndet, do më thonë, për me eliminim ngarkesave gjatë punës, bjeshka është shumë e mirë. A ke vrejti për veti krejt të mira që t'i ka sjellë ecja në bjeshk? Absolut, do më thonë, punën primare cilën në nevojë shumë ngarkes të madhe, edhe momentin që unë menzi spres marrë një vikend me dalë në bjeshk, i shkarkoj të në të kësia, të në problemet, do më thonë, edhe është diçka shumë e mirë që kur të kthejna në ditën e hanë në punë, jam shumë i relaksuar dhe shumë ma letë punaj. A e ke është një qef edhe qikës? Po tjetër, po, qikën e marrë. Se të kemi po që e ke marrë shumë shpesh. Një vjeç, kështu që tash qika i ka 8 vjetë dhe 10 vetë, bashkë me mu çfarë do lloj bjeshke që shkoj. Ka kondicion? Po tjetër, do me ka babës. Po normal edhe i pëlqen natyra, se të kemi po edhe ma herët të Klubi Alpin që ka qenë goxha e vogël edhe qika kur e ke marrë me vete. Për ka shumë nështë ta kjo është shumë mirë edhe vlenë edhe për prind të ri që duhet me mësu nështë edhe fëmijët prej të vegjën me dash natyren edhe ecjen. Absolut, gjatë kurës kur nuk ka borë, e marrë me vete gjithë, po përveç se e marrë që e marrë me vete, për asë në moment nuk më bjenë me najt me ta dhe me ecë me ta. Sepse gjithmonë ka që mu socializu me najt me njerës tjerë, që do më thonë edhe tek të kritit është e vleshme kjo, sepse krijon shoqnin në bjeshk. Që asë njerë nuk më bjenë deri në këthej me najt me ta. A ka dikush që vjen vetë, ju bashkan gjitët Klubit Alpin? Po, gjithmonë hezitojnë, fillem jam vetë, nuk kam me konë me najtë, mirë po, najtë regujmë se në bjeshk njerë që nuk ka. Do më gjithmonë, socializimi, kryot shoqnia, edhe pastaj nuk largohet as njerë. Në fakt, Klubi Alpin gjithmonë nuk ndalë të bua aktivitete, qoftë gjatë dimrit, qoftë pranë verë, kretë sinë të vizit, ndohet jeni gjithmonë me aktivitete. Keni qenë edhe jashtë Kosovës, keni qenë edhe në Evropë, keni bo shumë aktivitete. Disa prej tyre që keni qenë të Qëndrim në këto aktivitete? Në këto aktivitete kove të fundit apo dhe mare, sepse unë edhe në karierën teme do më që kom bo shumë bjesht të përfshirë Kilimanjaro ka 3-4 herë që kom bo më mblanin që është pjesë shumë e rrezikshme 3 glavë dhe unë shumicën e bjeshtën në Evropë vetëm se i kam bo.
Tani do më jem të punu për të rritë e Kosovës, që me dalën me vizitu komplet Kosovën, po jo pse jo dhe jashtë Kosovës, a kuptan. Këtë javë ishëm në Pashtrek, javën tjetër që të vjen e kim një ekspedit shumë të mirë në malsinë e Tuzit, që do të jetë një ekspedit 2 ditore me vizitat shumëta në pjesën shqiptare, ku shumë pak po vizitohet, ndoshta nga pjesa e Shqipërisë se mori zi vizitohet, po nga shqiptarët e Kosovës është pak ma e mangët. Kështu që tash do të filloj me shëtitje me vizitat të Malsisë, kështu që është pjesë shumë e bukur që ja vlen të vizitohet. Sa bukur, atër pas kanë me qenë 2 ditë, keni fillu me bo thirrjen me ju bashkangjitë? Po, absolut, kemi bo shpallën për mes rrjeteve sociale, vetëm se është duke formu grupi, është një grup që është bo, mirë, po shpallja është ende hapën për ata që dëshirojnë të bashkangjiten. Po, atëre në faqen e klubit Alpin, mundeni me i gjetë krejt detajet, për shembull me ju tregu gjithë atyre që përna për cilën tani, çka duhet me pas parasysh për me ardhë në këtë ekspeditë në Tuzë? Çka duhet me marrë me vete? Për ata që do me që janë ecë, do me është ecë normale, që ecë ditore. është një ecë që do me më shumë kulturore, po me vizita. Me një ecë që do me robat leta, bjeshkës, nuk lyp diçka të veçantë, do me që kur shkon diku në dimër, ose diku në ecë dimërore. Okej. Edhe moti po besoj kome mbajt shumë mirë. Po, që pas parashikimit të motit, është model që është koha shumë e mirë, dhe pse atje është më ofër Bregdetit edhe moti zakonisht merri mirë. Po besoj dhe interesimi i njerëzve qoftë për aktivitete edhe në Kosovë, po edhe jashtë vendit është në rritje edhe gjithmonë, po mund është me bu krahasimin, a është për shembull ma shumë ju interesant më ardhë në Evropë, jashtë Kosovës me vizitu, me bu aktivitete tilla, apo edhe në Kosovë? Ka kategoritë ndryshme. Do më thonë, personat që janë fillestarë, që dojnë me fillu me ecë, dëshirojnë të vizitojnë Kosovën. Do më bjeshtë e Kosovës, nuk kërkojnë bjeshtë e leta. Ata të cilët janë shumë më herë që vetëm se nuk janë fillestarë, ata fillojnë do më thonë me kërku bjeshtë më të vështira, do më sfiduse, dojnë të sfidojnë vetën. Pastaj i bojnë gjitha bjeshtë e Kosovës dhe kanë dëshirë që dalin jashtë Kosovës që të arrijnë domethënë edhe bjeshtë më të larta. Kapi bjeshkatarëve tonë, të cilët kanë fillu me një qese, jo me çantë, por me një qese që kanë bajt bukën me vete, mirë po sot kanë arritë majët e botës, domethënë falë eqës gradale që nuk e kanë ndalu asnjëherë. Sa bukër dhe sa me motiv janë që ta njerëz dyqysh kur i sheh që kanë qef gjithmonë me dalje dhe me ecë, dhe më duket mandej ju bëhet pak si për dishmëri kjo puna e vikendit më shku të mos të bjesh pak nevoj. Po, ka për shembull njerëz të cilët dojnë sfida, ka do të ndryshme, ta sfidojnë veten, ka persona të cilët dojnë të shëtisin, dojnë ta kombinojnë për shembull det me mal. Jo sfidë shumë të mëdha, po dojnë relaks. Për shembull e kemi edhe në fund të muajit e kemi edhe një ekspedit tjetër që të bëjmë në Dinarat të Kroacisë. Ajo është 2 natë 3 ditë në Kroaci do të shkojmë. Nuk është shumë sfidues, është bjeshk normale për gjithë ecët. Mirë po është një kombinim shumë i mirë edhe për ta vizitu Kroacinë, po edhe për ta arritë muajin më të lartë në Kroaci, e cila gjendet në bjeshtë e Dinaras. Atëherë mundem ju bashkangjit për shembull edhe dikush që nuk ka bu hiking më herët? Po. Do më bashkë kombinim. Edhe ata që janë do më ecës të ri, mund të bashkangjiten, të ecën atë mojë nuk është mojë shumë e naltë, të e morë për asy që territori Kroacisë është më shumë i rafë se i naltë. Mirë po ka bukuri shumë manice. Doni kolegu jam në mëngjes, kur kem në emision të të zbantu që kemi ojët e sot dhe me pojtë për aktivitetet, a tha njëherë për storje ka qenë të liqenati i Rëgovës, dhe tha mo nuk jam shukur në hiking, tha nuk e besoj tha që asë qëndrimi ko e mujtë më mbinë për më shku në ndë një aktivitet të hiking, se ju ka do shumë vështirë. Adim pse i do këtë vështirë, sepse në gjatë ecjes, që se një tjetërin para dhe nuk është hapi jëtë, gjithë mund të i kemi u lodhë. Që se ti vazhdojnë me ecë në një bjeshkë, cilën do lloj bjeshke, dhe shkon me ritëm të zemrës dhe të mushkrive, dhe krijen hapin tanë, për asë një momenti nuk lodhësh. Që se ti shkon vrapan në një tjetërën, gjithmonë duket e vështirë, edhe pse liqenati e ka gjysëmorshën
fundit që mundet me kom pak ma i vështirë, mirë po normal që edhe ecja e ka një teknikë që për mos më u lodhë. Okej, atë po, ka pak teknik me ditë me punu me vetën. Erën tjetër dhe po që dori nuk ka më u lodhë, po ka me jetë shumë, ka dalë shumë mirë dhe kur të arritë në tek liçeni, ka me kanë shumë relaksum. Okej, nështë ta liçenotin mos të provon, ma për të provon diçka tjetër që nuk e din qa e pratë. Për qatë punë jena në guidat. Ju dhëzum, ju dheq, edhe me kanë sa ma të relaksum, edhe sa ma të kënaqën me vizitat cilë të i boj njerëzit. Jenë një ndër themelues të parë të klubit Alpin Qëndrim, a sa vite u bon që ekziston këtë klub? 15-16 vite, realisht, do në që jemi 16 vite që jemi me klubin Alpin Prishtina, për ndryshe, unë e kam trashëguar për babës, bjeshkatërinë dhe alpinizmin. Mirë po asë njerë për asë një moment, do më nuk jam ndalë me bjesht, do më qysht pas luftës, me babën kemi bo shëjimin e shtigjeve në bjesht e sharet. Sa vjeç ke qenë kur ke dalë për e parë me babën? Kam qenë 6 vjeç, që 5-6 vjeç baba do më gjithmonë më ka marrë mas vetës. E kështë tërgu që bas luftës kem fillu shëjimin e shtigjeve me bjesht e sharet, njerës të ishen që ku po dalin me njërus bjesht, nuk e dishëm se që ka po bojmë na, mirë, po gjitha ta tash që thujnë që këna njërus bjesht në atë ku, tash ecin me neve. E kanë kuptu që bjeshtëdaria, alpinizmë dhe ose shëjimin e male nuk është veç njërusje. Ma ndej, prej që asaj moshë shumë të vogël që ke dalë me babën, që ke mësu prej ti? Të dojnë në bjesht, që atë ka mësun të shtë, që atë ka thonë ai këshill që të metë në kry? Po gjithmonë udhëheqje, gjithmonë se baba ka qenë udhëhec malor në atë kohë. Gjithmonë është për kujdesa ndaj njerëzve tjerë, ka thonë është maksimal. Për shembull çdo klub në Kosovë e ka një çmim të daljes. Mirë po, ai çmim i daljes do të thonë qoftë me një çmim me të holla apo pa të holla, përgjithësia ndaj personave është e njëjtë. Atë person që e ke thirrë, do më duhesh mu përkujdesën maksimalisht deri në kthimin e sigurt në vendin ku e ke marrë. Do më përkujdesja është esenciale. E mira e aktiviteteve të klubit Alpin është që dhe për shembull kush do që ju bashkangjitet, nuk është që duhen me harxhush. Më varet do më, më varet se ku shkojnë, gjithmonë e këshillojmë njerëz, për shembull kudo që shkojna, çka me marr, sa me ble, çka me përdor, do që mos me marr gjëra të panevojshme ose me ble gjëra të panevojshme, të cilat i blen dhe nuk i përdor. Gjatë një ekspediti ose gjatë një ecje të vikendit. Kështu që për këto aktivitete që i përmendë, që vëqë kemi bo, tashmë pranvera që ka ardhë, keni me fillu edhe me të tjerat, na kemi pas edhe me klubin Alpin, gjithmonë me presim kretë stafin, kemi folë dhe për skimin, që keni pas që shumë të ri kanë ardhë në Brezovic me mësu skimin edhe për herë parë. Prishtina do më ka shumë sektore brenda klubit, e ka dhe ciklizmin, ka alpinizm, bjeshkatarinë edhe skimin, do më gjithon këtë këtë aktivitet që e bojmë, këtu sektore jemi të licencuar për punët e cilën e bojna. Ndërsa për aktivitetet e bjeshkatarisë dhe për krejt ata që jenë të interesum, tash për vikendin e arshëm, ata po? Po vikendin e arshëm, jena në Malcinë e Madhe, ndodhë në Malcinë e Tuzit, atje do më jem 2 net me 1 natë fjetje në Tuz, që është shumë atraktive, i ftoj gjithë ata të cilë dëshirojnë, të shojnë bukuri, marnice, relaks, edhe shoqëri, në bashkangjitën vikendin që vim. Dërsa në faqen e klubit Alpin, mundi me gjithë krejt detajet për me ju bashkangjit, gjithashtu dhe fotot e bukra që i realizani edhe i postani në faqe gjithmonë, po pëse që keni edhe shumë djekës të cilës edhe komentojnë që pëthu te mos të këshërni vish për mes fotos edhe Facebookut, po hajdeni me ju bashkangjit. Ska syne nuk shëpë për mes fotos, është shumë e bukur shë që a ju shli dhe familjarët e tjerë që ndrejme u marë me naj hobby, ju është me bjeshkatari, po dhe me naj hobby me pas? Po, do më qiken e kam mirët me natë, me gjimnastik, do më edhe me jetë që në bjeshka, në të në ku nuk e lo me sportiste e vogël. Sportiste, po. Unë do më edhe në fakultetin e konkrete edukatës fizike, jo marë të njëtën me sport, do më jo vetëm edhe me bjeshkatari, jo kam qenë edhe garuzi skimet, kam lu handball, të më në tonë kohën kam qenë person aktiv, kështu që edhe fëmijët nuk i la me nejt, mirën me sportet ndryshme. Sa bukur, e përshamet pyet dikush që masi edhe
e ki punën ekstra që punën, ku e gjemë kohën për shambull edhe me bo sport, me bo bjeshkatari dhe kretë këto gjana që i bënë, qysh mund është me gjithë qatë kohë? Njëri duhet me gjithë kohë për vete. Asë njëherë nuk mujna me thonë që vetëm punë dhe nuk mujnë me ja gjithë njëri s'pako një ditë në javë, ditë pushime. Që se ti s'mundesh me ardhë me ecën, që se jesh shumë ngarkum dhe i ki vikendin e në zona e ki gërmin, që mundesh me dalë me ecë, kem kryu shtigje të shumta, për mes klubit shtigje të shumta, kemi kryuar në bjeshtet malet e gërmis, ku jemi edhe në vazhdimësi duke punu, për të kryu shtigje të ndryshme, që të ecën e familjar qoftë edhe me fëmijë. Gërmin e kemi ma të safër me na, si të mas na që jetojmë Prishtinë, kështu që është gjyna më së shku dhe me kalu bile vikendit në Gërmi. Qëndrem, nëse s'ki diçka tjetër më na të regu për aktivitetet, qka do që keni plan tash me projektet e juja në 2026, nëse lam diçka pa përmen? Aktivitete kemi të shumta, ne nuk ndalim për asnjë moment, aktivitete kemi çdo vikend, qoftë ditore apo 3 ditore, 5 ditore, kem do në dinare, ne kem malin e Olimpit që do të ngjesim në fund qershor ose fillim korrek, kem bjesh do në malit të ndryshme, atraksionet të ndryshme që do t'i zhvillojmë do në gjatë këtij viti. Mirë po tash i bëjmë shpallit çdo vikend ose nëse shkojmë dikon më larg e qesëm do 2-3 javë më herët e bëjmë postimin në rrjetet sociale. Kështu që gjithë ata që dëshirojnë të na bashkangjiten, qoftë neva, apo qoftë çdo lloj klubi që ekziston në Kosovë, unë i them që mos të hezitojnë të dalin të ecën dhe ta shohin që do të jenë shumë të relaksuar, shumë të përgatitur për punë dhe shumë të shëndetshëm. Te mali Olimpit që përmende, do të jetë gjatë verës, e keni halon ai detaj se sa ditë apo? Po, sepse nuk e bëjnë ato, bjeshte Olimpit, bjeshte këtu që janë për Ballkane këtu, domethënë kanë filluar shumë herët me bë dhe me eksploru. Edhe kjo do të jetë 3 ditore, me një fjetje në lartësinë në 2 metrëshe, është verë, është ditë e ngrohtë, mirë për ata do të bëhet eca niset shumë herët, dhe fjetja bëhet në gjysmën e rrugës. Mirë po është atraktive, edhe është shumë pjesë e mirë. Janë temperatura shumë të larta? Pjesën e korrikut që vëllëm fillim korrik e kapë 25-6 gradë e kapë. Okej, jo shumë. Majet arrijen shumë herët. Nisëm në orën 6 mëngjes, në 2000 metra mbrim dikon rreth orës 1, flajmë aty të nesër mëngjes herët prap, jam symë natë majës, do që me kanë sa më freskët dhe bëjmë pjesën e kthimit deri poshtë, ku vazhdojmë edhe natë për atë plazhit. Okej. Një ecje shumë e bukur, kështu që për këto aktivitete. Faleminderit në fakt që vazhdimisht vazhdoni me i prodhu këto aktivitete, që qytetarët me pas me ju bashkangjitë me kalu një vikend, qoftë me shoqni, qoftë me familje shumë të mirë. Në fakt jeni shumë të mirë dhe mos u nalni të i bë këto aktivitete. Mbështetje merrni si klub prej qoftë komunës, ministrisë, për shembull kur bëni edhe jashtë Kosovës ecje? Jo, nuk marrim mbështetje kështu. Kur dalim jashtë Kosovës, marrim mbështetje persona të cilët marrin pjesë me neve, mbështetje marrim për bizneseve ndryshme, po marrim, mirë po si klub nuk marrim mbështetje, domethënë nga komunës ose nga shteti. Na përveç se mbështetjen nga komuna marrim kur punojmë në malet e Gërmis, që bëjmë zhvillimin e atraksioneve të ndryshme, mirë po, është mirë. Dere tash s'keni pas nevojë për ecë mirë. Qëndroj, faleminderit shumë që kohë sot na shtek gjese, kalum pak a shumë edhe mëngjesin bashkë, që po turoj shumë suksese edhe punë bërë. Faleminderit edhe juve për ftesën, kështu që edhe juve ju ftoj kurdo që keni kohë të lirë na bashkangjitni në ecjet e radhës. Faleminderit shumë.